Për këtë temë do të flasim tani Nirvana Deliu, ekspertë për çështjet e integrimit me bashkohet në studio. Mirëserdhe. Mirësevgjeta, kënaqësi. Ju e pat me çfarë analize këtë le të themi rezultat të votimeve për zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Pra, Partitë Popullore Evropiane konfirmohen si forcë si shumicë në Parlamentin Evropian, madje kanë dhe një rritje të lehtë, megjithatë, përshtypje përbëjnë skajet apo jo? E vërtet, e vërtet. Ishte ajo që pritej në fakt edhe nga projeksionet që ishin bërë në fakt se si do të shkonin këto zgjedhje, shikojmë që nuk kërcë se kishte ndonjë surprizë të madhe, normalisht për disa vende kishte surprizë, por në përgjithësi ishte ajo çfarë pritej. Pra, dy partitë mëdha, partia e PP-ja, e qendrës së DIA dhe ajo e qendrës së MAJT-së CND-ja, ishin ato që morën shumicën e votave dhe të vendeve në parlament ashtu siç pritej. Normalisht shikojmë një rritje të vendeve të partive të koalicioneve në fakt që janë më shumë të ekstremit të DIA, si reformi Misot apo Identiteti dhe Demokracia, të cilët janë dy kahe që shohim një rritje në krahasi me zgjedhjet e kaluara për Parlamentin Evropian. Besoj që humbja më e madhe në këto zgjedhje ishte pikërisht ajo që njihej Renew Europe, një koalicion i njohur më përpara si ALDE dhe tashmë i rinovuar me këtë emër që është në fakt një nga ato koalicione që është më shumë pro Bashkimit Evropian dhe pro reformave dhe pro europiane, e cila besoj që në këto zgjedhje ishte ajo që edhe humbi, duke qenë që edhe numri i vendeve që ka marrë në këto zgjedhje ishte shumë herë më i ulët se çfarë ishte në zgjedhjet e kaluara. Por në përgjithësi mund të shikojmë që ato parti apo ato grupe koalicione partish të cilat njihen si pro-europiane, si pro-bashkimit europian, janë të forta dhe së bashku bëjnë shumicën në parlament sot. Janë të forta, por Por, në fakt... Shqetësimi në këtë rast, pra analiza këtu, cila është? Në fakt, në qëfëse do të ndodhe si herën e kaluar, pra në qëfëse e PP-ja së bashku me Socialistët Demokratët dhe me Renew Europe do të bashkojnë, atërë këtë do të bëhet ajo që njihet si koalicioni i madhë, do të jenë këto tre grupe të cilat më pas do të kenë shumicën në parlament dhe do të vazhdojnë dhe do të shtynë mëtej reformat. Mund të bashkohet me këtë grup edhe të gjelbrit, të cilë dhe këta gjithashtu patë një ullje, pra të gjelbrit mbahen si një parti e më shumë e së majtës, por me fokus të veçanë, si do mos politikat mjedisore, duke qenë që dhe për bashkimin Europian, politika e klimës, agenda klimatike dhe mjedisit është një nga prioritetet kryesore të BE-s dhe këta si grup e kanë fokusuar më shumë pikërisht politikat e tyre në këtë drejtim. Kështu që në këtë drejtim, normalisht, koalicionet e djatha, le të themi radikale, nuk po i quajmë ekstreme, por le të themi radikale, apo ato që njihen më euroskeptike, të cilat sjellin her pas here problematika dhe për politikat që bashkimi Europian do të shtyjë më para, normalisht do duhet që të tashmë ka një zë më të fuqishëm dhe duhet që her pas here të negociohet dhe të komunikohet me këto parti në mënyrë që të mos bllokohen reformat dhe politikat kryesore të Bashkimit Evropian. Ajo që pam me Francën, çfar rreziku ka të përhapet? Të paktën deri në orët e fundit edhe kancelari Scholz në Gjermani tha që nuk do të ndodhë një njëta gjë. Megjithatë Macron shpërndan në parlamentin, shkon në zgjedhje të parakoshme. Pra ka, le të themi, risku në një dallgje që mund të përhapet në Europë? Në fakt është diskutuar... Apo nuk është rezultati për masave të atyla? Në fakt është diskutuar shumë kjo pjesë, pra a mund të përkthehen zgjedhjet që votuesit bëjnë për parlamentin Europian në mënyrën se si ata do të sillheshin dhe në që se do të votoni në zgjedhjet e tyre kombëtare, por duhet kuptuar pra dualiteti i votuesit në këtë drejtim. Pra, në për parlamentin Europian, ata votojnë si votues Europian, politikat apo prioritetet që ata mund të shikojnë në një mënyrë më makro, pra çfarë duan dhe çfarë presin ata nga Bashkimi Evropian, ndërkohë që kur votohet për zgjedhjet kombëtare, normalisht interesat vijnë më të lokalizuara, vijnë më të vogla dhe janë drejt për drejtë çfarë prekin ata si qytetar të atij vendi apo të atij shteti. Normalisht për Macronin ishte surprizë fakti që nuk ishte partia e parë në Francë, pra shohim një rritje të frontit atje, por kjo mund të përkthehet në faktin që është një përgjigje që jepet Macronit për politikat që po bën në mënyrën gjeopolitike dhe në nivelin europian dhe jo drejt për drejt se si përkthehet kjo në politikat kombëtare që ai po bën në Francë. Pra do duhet parë tashmë me që do të jenë zgjedhjet e reja në Francë për të parë se çfarë si do të përkthehet kjo edhe në nivelin e apo do të rrezikoj apo jo Macron. Macroni si president në vetvete nuk rrezikon, por do të ndryshonte më pas kabineti qeveritar, duke qenë pra që presidenti Franca është president se nuk është se përkthehet drejt për drejt zgjedhjet në parlament me ndryshimin e presidentit. Një koment fundi duhet t'ua marr edhe le të themi për treshën e partë shteteve. Pra është Gjermania që prind me numër, pra numrat janë ato që janë,
Gjermania, Franca dhe Italia janë tre shtetet kryesore, pra sipas rezultatit të këtyre zgjedhjeve. Ka një domethënie apo politika do të jenë ato që kemi parë deri më tani, pra edhe artikulimi publik, fryma që do të përcillet? Po, ka një domethënie, unë në fakt do ta shikoj edhe se si do të përkthehet kjo në portofolet për Komisionin Evropian, pasi zgjedhjet e Parlamentit Evropian do të shërbejnë më pas për të përcaktuar dhe portofolet që do të ketë secili vend në Komisionin e ri Evropian, a do të kemi president të përsëri von der Leyen edhe për një mandat të dytë apo do të ketë do duhej që të negocojë me partitë e ekstremit të djathtë për të marrë votat e nevojshme për të bërë presidente dhe për të parë portofolet e tjera. Në vende si Franca apo Italia, sigurisht synojnë portofolet në Komisionin Evropian që lidhen me ekonominë, me konkurrencën, me investimet, pra portofolet mëdha që kanë peshë sidomos në tema ekonomik për Bashkimin Evropian, po mendoj edhe ne për Shqipëri jemi të interesuar të kuptojmë dhe kush do të jetë komisioneri i ri i zjerimit. Pra, cili shtet do t'i jepet ky portofol që lidhet drejt për drejt me politikën e zjerimit Bashkimit Evropian dhe drejt për drejt dhe me mundësinë që do të kenë Shqipëria apo vendet e tjera të Ballkanit perëndimor për të ecur më para për këtë drejtim. Flitet shumë Austria, Hungaria gjithashtu kërkon që ta mbajë si portofol, por do duhet parë se si do të shkojë më pas negociata dhe diskutimi ndërmjet vendeve, sepse do të miratohen nga, do të votohen nga Parlamenti Evropian, por duhet një miratim dhe nga Këshilli Evropian, kështu që duhet të jenë vetë vendet dhe udhëheqësit e vendeve që të pranojnë në këto portofole dhe ndarjen e tyre mes tyre. E qartë. Mirë, të falenderoj që ishe në studio për të na dhënë këtë analizë të këtij rezultati të zgjedhjeve. Can I see?